Seyreder. Aynı bir. Siz bu kadarı. Thank you very much. Thank you very much for the cooperation. What do you mean? Yep. Marveshën për bashkëfinancim në kuadrët e projektit cilë është bërë në herët në vitin 2019, një përkraje e fuqishme dhe rëndësishme shumë e qëllit që Luxemburgut për Kosovën, por një kosisht edhe për furnizimin e bujën e Mitrovic. Ne sot bëm një marveshje e cila mundëson edhe vazhdimin në një gypi cilë do të lirë tri komuna, Mitrovicën, Skënderajnë dhe Vushtrin, dhe e cilë gjurë të ta përmisonë në një substanciale përmisimin në ujtë pishëm dhe me ujtë të cilësisë e lartë. Ne falenderojmë qeverinë Luxemburgut dhe taksa pagusit e Luxemburgut për ndimin që ka dhënë që nga vitit 2019 për këta, por një kosisht edhe për donacionin e ri që sot është afër gjysmë milioni dhe ne kemi qenë shumë të lumtur që t'japëm edhe pjesën tonë financiare në kuadër të këtij projekti, prandaj i urojmë kompanisë fillimisht dhe normalisht edhe shtetarët e këtyre qyteteve për një investim i cili besojmë që në pranverë në vitit tashëm do të jetë finalizuar dhe do të mund të shijojmë ujin cilësor nga ky gjep i cili në mënyrë të drejtë për drejtë do të mundson që furnizimi të jetë më i mirë dhe qytetarët të ndihen më të sigurt me furnizimin. Na jena shumë të knaqur për qëtë bashkëpunim, sepse donatorët preferojnë kur investimet janë bërë së bashku edhe me qeverinë e Kosovës, edhe ky gjyp do të jetë investim për bashkët, një pjesë qeveria Kosovës, një pjesë qeveria Luxemburgut, edhe shpreson që prej filimit pranverës vitit arshëm, si që keni tonë, do të shijojmë ujin cilësor, inshallah, se do të vijë.